Për këtë çështje, një borx që më pasu, pra, ishte një borx fillimisht një shumë e vogël që më pasu shumë fishua. Ishte një shumë që nga Zoti Trasha i pretendohej se ishte shlyer e gjitha, pra se kredia që ai kishte marrë ishte shlyer, ndërkohë që nga ato shoqëritë e mikrokredive që mblen më pas kredin e keqe të pretenduar të tij, i kërkohej shlyerja e saj dhe në kuadër të shlyerjes së kësaj kredie ishin vendosur dhe në sekuestro dhe ishin bllokuar pasuritë patundshme apo tundshme Zoti Trasha dhe pikrisht këtu ishte problemi i tij, ai pretendonte se po i kërkoheshin para për te asaj çka ai kishte pasur detyrim të shlyente dhe se po i mbashin padrejtisht bllokuara pasuritë e tij. Për këtë arsye ishte edhe mbrritja e tij ditën e djeshme në SPAK ku më herët ishte drejtuar, por çështja e tij ishte dërguar për kompetencë në prokurorinë e Lezhës. Megjithë të fakt ai këmbgulte të takonte një agent byros kombëtare të hetimit apo prokuror të SPAK me cilin kishte pasur kontakt më herët. Nuk është hera parë që Zoti Trasha ka qenë ambientet e prokurisë posaçme, pikrisht në të njëjtën ankesë edhe më herët ka qenë prezant aty, madje ka marr kontakt edhe me gazetar, me koleg duke i shfaqur këtë problem se sipas ti edhe pse kishte shlyer kredin sërish këto shoqëri kreditore i kërkonin para të tjera dhe dje ndërmori fatkesisht ndërmori ato akt që bëri që e çoi deri në humbjen e jetës duke i dhënë përmasa tragjike në fakt asaj jo vetëm për humbjen e jetës 63 vjeçarit Trashaj por duke i dhënë përmasa tragjike gjithë kësaj problematike që prek në fakt mira individ. Problematikat sa i takon shlyerjes së kredive të këqija dhe kredi për të cilat janë angazhuar shoqëri subjekte financiare jo bankare, cilat kanë hije të mëdha dyshimi dhe për cilat ka hetime penale qoftë nga prokuroria e kryeqytetit, por qoftë edhe nga prokuroria e posaçme. Viktima kërkonte që çështë në fjalë ta merrte në shqyrtim prokuroria e posaçme. Zoti Trashaj, po Zoti Trashaj pretendonte ajo pritshmëria e madhe e shumë shqiptarëve që vetëm prokuroria e posaçme mund ta zgjidhë çështjen, vetëm SPAK mund ta zgjidhë çështjen, pa çka se çështja e tij ishte transferuar për kompetencë në prokurinë e Lezhës, duke vlerësuar 2 vjet më parë, siç ishte reagimi, siç e pohoi SPAK përmes reagimit zyrtar që e ka deleguar në prokurorinë e Lezhës, sërish Zoti Trashaj pretendonte se ishte SPAK ai që duhet të zgjidhte hallin e tij. Pra, pasi çështja ishte drejtuar, ishte transferuar në prokurinë e Lezhës gjatë këtyre 2 viteve, viktima sërish ka qenë ambientet e SPAK. Ai ka pasur po, ka pasur të njëjtat pretendime dhe ka pasur pritshmëri që këtë çështje do ta zgjidhte SPAK. Mirë, i rikthehemi jo vetëm rastit të Zot